para dynete. Njoni ma dërgoj një incizim të vitit 99 në masakrën e Rrëçakut. Një djali i vogël, 7 vjeç. I dhe i ke pap gjyshit vetë. A që kjo baba jam? E këshin masakru shkit. E këshin masakru familjen. E i dhe i ke op qysh. Ka morë molli me po papën. Mori vlazën, mori se këtu qynohet. Këtu tregojnë ashiqare mos interesim total për kulturën tunë. Thutin ajë.